Ritan. Në bashkohet një komunikim virtual nga Prishtina, zoti Selam Shkodra, ish zëvendës ministër i mbrojtshëm, analist dhe njohës shumë i mirë çështjeve atje. Mirëmbrëma dhe mirë se vini, zoti Shkodra. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Faleminderit që jeni me debatin sonte. Ndërkohë në panel na bashkohet zoti Arben Çeku, diplomatish ambasador, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Zoti Ledion Kristafi, njohës i marrëdhënieve ndërkombëtare, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Zoti Geront Kamberi, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, mirëmbrëma, faleminderit që jeni pjesë e debatit sonte. Faleminderit. Po nis komunikimin ashtu siç na takon me komunikimin virtual për t'i dhënë një avantazh meqense e kemi në linjë direkte nga Prishtina dhe për shkak të aktualitetit që sot është bërë lajmi i ditës. Është pikërisht mungesa e kreut vendendosjes në këtë rast, njëkohësisht edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti në rezën e presidentes së vendit për të folur për datën e zgjedhjeve. Zoti Shkodra, a është e shpjegueshme? Ishte vërtet një rastësi dhe përplasje agjendash apo ky është një konfirmim final i shkëputjes së relatave edhe një krisje që prej kohësh përflitet mes Albin Kurtit dhe Vjosa Osmanit? Po siç duket, krerët e shtetit kanë mosmarrveshje mes vete. Fakti që gjuha nuk është as pak nëse mund të them diplomatike e zonës Osmanit pas përfundimit të takimit me krerët e partive politike, ku e njëta kontestoj verzionin që ka dhënë qeveria e Kosovës për mos pjesëmarrjen e kryeministrit Kurti, njëherët liderëve të vendosjes, mendoj që më shumë bëhet fjalë për mos marrëveshje mes dyre se sa mos përputhje të agjendave. Andaj besoj që në një tarme të afert do të përshkallëzohet situata mes këtyre dy krerëve dhe po opinioni gjerë do të apuntoj më shumë cilat janë arsyet që kanë qenë drejt kësaj mosmarrëveshje që tashmë veç është përfaqur në publik. Do të kemi mundësi të jemi më të detajuar dhe të ndalojmë në komponent të përveçëm të kohës, por fillimisht do të preferoja të dëgjonim qëndrimin e presidentes Vjosa Osmani sot pas mbarimit të këtij takimi dhe rikthehemi për ta debatuar bashkë në studio. E dëgjojmë për pak. Ne i kemi ftuar të gjitha partitë politike, pjesa e parë, i ka shkuar kryeministrit njëkohësisht kryetarit të Lëvizjes Vendvendosje, pasi ma ka konfirmuar që kjo datë është në rregull për të, dhe pjesa ka shkuar pasaj si pas mundësisë të partive politike, pra të gjithë e ka ndihmuar që takimi bëhet me pritjet e korrekt. Unë falenderoj njerë në kryetuarit e revizijës dhe nëndusi që ka shtyre të dëshmëri të vi, por u dashë që ta aplikohet parimi i njëjtë për të gjitha partit, sëpse në sytë e institucionit të presidencës të gjitha partit duhet të trajtojnë njësoj, dhe në anën tjetër saj për këtë konsultime vetëm më pastajme, unë nuk e përjashtoj këtë mundësi, sëpse nuk e përjashtova me asë një partit politike, dhe i njoftova